Për shëndetit të dashërmiqë, unë jam Katerina Tafa dhe kjo është Thjalla Sport në Thjalla TV. Bashë të të njemi me lajmet kresore të sportit. Superliga ka ullur këtë të hënë si pari në javës të 32 të kampionatit dhe duket se gara për titull është rikthyrë sërish. Tirana u mund nga kuksi në stadiumin Selman Sërmasi me rezultatin një me dy duke ullur diferense në pikë midis tyre. Takimi midis të utës dhe Skëndërbejo të umbill me fitarën e djemëve të detit, dërsa byllis Të retakimet e luet të, të hanën ka mbyllur javën e të rrë të kategori superiore, e cila ka bërë që edhe rënditja të ndajt në disa breza, në përputhje me synimet e skuadrave. Dërsa kanë betur edhe 12 pik në loj, fitoria 2-1 që arriti në kryqitet në Tiranës, ka bërë që kuksi ta ashkurtoj në 6 pik lërgësin që e ndajt nga bërë blut blutë kërësues. Për një diferencë, është edhe midis verë lindorve me të utë në vendit të tretë. Kjo e fundit ka manifitor minimale në fushën e saj, dhe e ku vendosi goli i Kalakut. Pregdetarë të animë janë gjithë në vëndin e tretë, me 53 pikë, një më te për zësa Laci dhe të dyja skuadrat përbëjnë atë që quet dueti që plotësonë zonën e Evropës. Ndërkaqë, ndeku pre 4 pikësh që ndan Lacin nga dy ndjekset më të aferta, partizani dhe skëndebeu, po duke gjithë një e me vështirë për të ngushtuar. Korqarat u mundën minimalisht të ndurës, duke dhe në mundësit të kujshve e të gjithë e shimbita në vëndin e pestë me pikën e vetme të vështirë që morën në ballë që ndaj skuadrës vendase. Por sipër Partizanin, ashtu edhe për Skënderbeun, shpresa për Europën po bëhen gjithnjë e më të vakta. Ata synon në fakt Bylysi që e ka fituar 2 1 ndeshjen e parë të shumë përfolur të gjysmëfinales së Kupës së Shqipërisë kundër Tiranës. Por me pikën e vetme të marrë në shtëpi për ball Partizanit, ball shqiptot tani më në kotën e 42 pikëve, ndjen nga afër Vllaznin, e cila synon të shmang vendin e tetë e bashkë me të edhe përfshirjen e padëshirueshme në play-out. Vendi 8 do të çonte se skuadër në ndeshje me më të mirën e vendeve të dyta të dy grupeve të kategorisë së parë, për të përcaktuar nëse Shkodranët do të, të vazhdojnë të mbeten me elitën e futbollit shqiptar. Pjesmarja e Emiliano Vilës të ndeshja midis Teutës dhe Skënderbeut e ka emocionuar shumë trajnerin Edi Martini. Ky i fundit ka hyrë në fush në momentin e golit të Kallakut dhe e ka festuar atë me lojtarët e tij e veçanërisht me Vilën. Pas mbarimit të takimit, 32 vjeçari ka thënë se ai ja kishte borx këtë ndeshje babait të tij të ndjer. Një nga lojtarët më të mirë të Superligës shqiptare, Emiliano Villa ka luajtur këtë të hënë në ndimbjen e humbjes së tatit vetëm një ditë përpara. Duke folur në konferencën për media që realizohet para çdo takimi, trajneri i Teutës Edi Martini ndërsa i shpreh ngushëllime i bëri një apel mes fushorit. Martini i kërkoj 32 vjeqari që këtë takim të aluan në nëndër të babaj të ti. Unë ishtë prej ngushëllimet dhe kam folu me Miliano ndje. Do të flasë prapë sot, por emi pak skeptik se si do të vërprem një për të zëvëndësuar atë. Me unë mendoj që Miliano duhet të jafrojt e kipit, duhet të luaj për ekipin dhe të luaj të hanën edhe për babaj në ti. Vila i ka dëgjuar këtë këshit dhe vetëm një dit pas humbje së madhe, ka dalë në fush dhe ka luajtu në ndeshen me Skëndërbeun të cilën djemë detit e fituan. Goli fitores u shënua nga Sherif Kalaku, por me një dim të madhe nga Emiliano Villa dhe kjo moment futi në fush edhe Martinin. Ndërsa ka folur për mediat pas ndeshjes, trajnerit e utës tha se e bërja të gjë vetëm për vilën. Vrapimi im në fush ishte për Emiliano Villan, i cili humbi të atin dhe më morë në 12 natës dhe më tha se donde të ishte në fush. Ndërsa duke foluri për lotur për mediat pas përfundimit të takimit, Emiliano ka thënë se atë ndeshje ja kishte borgjë babaj të ti. Baba im që i vogël më ka ndenjur afër, që kur isha 9 apo 10 vjeç më dërgonte çdo ditë në fush. Ja kisha borxh dhe dua të luaja me çdo kusht. Shpresoj ta kem kënaqur atje ku është. Ndërkohë, duke i u kthyer futbollit, lojtarit e Utës ka vlerësuar ecurinë e curine, ekipit bregdetar. Kemë zhvilluar ndeshje shumë të mira dhe kemi luajtur takime të shkëlqyera. Dua të falenderoj të gjithë ekipin dhe trajnerin. Shpresoj të vazhdojmë kështu dhe të arrijmë te trofeu, të cilin doja ja dedikoj babait tim. Këtu është shtëpia ime, këtu kam krijuar themelet. Zoti më ka dhënë forcë për të dhënë më të mirën në çdo ndeshje. Që kur kam firmosur këtu, kam gjetur një moment shumë të mirë. Ndërsa pas kësaj ndeshje, Teuta ngjitet kështu në vendin e tretë me plot 53 pikë. Futbolisti shqiptar Klaus Gjasula duket se do të jetë sërish pjesë e kampionatit Gjerman për tashmë me një tjetër skuadrë. Gjasullës i mbaron kontrata me patër borë me 30 korik dhe kjo ka vënë në lëvizje klubin e Fortuna Düsseldorf. Këta të fundit duajnë që ta kenë me pat jetën në radet e tyre mbrojtësin Shqiptar. Futbolisti Klaus Gjasulla ishte lojtari mëj miri këti sezonit e skuadra e Paterbornit. A i ka të rëguar cilësi dhe shpirt gare në mesfush, gjë që duket qartë edhe në rekordin e 17 kartonave të verd. Shqiptarit i mbaron kontrata me Paterborn në 30 korik dhe duke se Düsseldorf e duatu me patjetër në rrallë të veta. Të dy këto klube, ra në Bundesliga 2, me gjitha të këta të fundit, duan të bë një revolucion të madhë në ekip dhe pritet largimi i plot 12 lojtarëve. Trajneri Uwe Rosel punon me klubin për të kryuar skuadrën e sezonit të arshëm dhe një nga dëshirat është edhe Gjasula, i cili është lojtari që e një shumir Bundesligën 2. Futbolisti që tashme i ka rritur të 30-a do të ishte i lumtur nëse do të arrinte të qëndronte në Bundesliga 2 dhe pritet të nisë bisedimet për të firmosur me klubin, ku për gjysmën e dy të sezonit u aktivizua edhe shqiptari tjetër Valon Berisha. Volejbalistja shqiptare Sava Thaka ka rinovuar edhe një sezon tjetër me makabin e ashtodit në Izrael. Më parë, lojtarja komptare Skuqezi ka luajtër në Poloni dhe Bulgari. Me gjitha të, dominimi i këti kampionati në Izrael ka bërë që klubi i sajtë të rinovoj sërish kontratën. Volejbalistja e komptare Skuqezi, Sava Thaka, ka renovurë kontratën me skuadrën e makajb Ashodit në Izrael. 28 veçaria që me herët ka lutë në Poloni e Slovaki, tashmë ka bërë një performans shumë të mirë në kontinentin azjatik. Ndo nëse sezoni undërprej nga pandemija Covid-19, Shqiptaria ka loj një kampionat të knajshëm. Makabi i Ashodit e mbiuj sezonin e regullt të gjashmëtjave me 35 pikë të mara pas njëmët fitoreve dhe 5 humbje, me 27 të fituara dhe 21 të humbura. Kjo bëri që ekipi i voleybollistes Kuqezi ta mbyll sezonin në vendin e tretë të renditjes, çka ishte një rezultat i jashtëzakonshëm për të. Sezoni 2019-2020 ishte mjaft i kënaqshëm edhe për vetë Thakën, e cila ka luajtur në 18 ndeshje, 16 në kampionat dhe 2 në kupë. Kjo paraqitje ka bërë që shqiptarja, e cila ishte nga të pakta të qëndrojnë në Izrael, që të shumicës e kohës së kësa epidemie, aha, dublë e njërë. Kjo parqitje ka bërë që shqiptarja e cila ishte nga të paktat që shëndrojnë në Izrael gjatë shumicës së kohës së kësa epidemie të marrë një ofert për një tjetër sezon në këtë kampionat me makabin e ashodit. 17-veçari i skuadrës së Barcelonës, Ansu Fati ka të reguar që është një talenti i vërtet. A i ka kaluar një sezon shumë të mirë duke kaluar dhe rekordet e lojtarit të Real Madrid, Vinicius Junior. Fati ka shënuar plot 7 gola në më pak minuta se Vinicius, i cili ka goditur portën vetëm 5 herë. Ansu Fati ishte lojtari i golit të fundit që donoj Vila në ndeshë në ksej skuadrë me Barcelonën dhe që unëbyll me rezultati 1-4. 17 vjeçari shënoi golin e tij të 7 të këtij sezoni duke konfirmuar se është një nga zbulimet e katalanasve dhe një futbollist i destinuar për të bërë gjëra të mëdha në të ardhmen. Me 1183 minuta lojë të përhapur në 29 ndeshje në të gjitha garat, Ansu Fati ka shënuar 6 gola në La Liga dhe 1 në Champions League. Rezultatet e arrira deri më tani nga 17 vjeçari i Barcelonës e kanë ndihmuar atë të, të kapërcejë rekordet e Vinicius Junior, i cili luan për Real Madrid. Donë se Vinicius ka përmirësuar performancën e ti këtë sezon dhe ka luajtur 1679 minuta, gati 500 më shumë seansu, në 35 ndeshje, a i me ka arritur të shënoj 5 gola dhe të jap 4 asistime. Të dy, ansu fati 17 vjeq dhe Vinicius i cili do të bëjt 20 në pak dit, ka një të ardhme të shkëllqyër për para, por si pas asaj që është par gjatë këti viti, duket se lojtari Katalanas ja ka dalë më mirë se sa braziliani. Koronavirus e ka vendosur në diskutim vazhdimësin e pjesës e dytë të sezonit të 2020-ës në Formula 1. Situata e kryuar në disa prej vendeve ku ishim planifikuar këto gara, si Portugalia duket mjaf kritike. Për këtë arsye, organizatorët e Formula 1 janë duke emenduar ende për të dhe një vendim përfundimtar. Fundjavën që sa pokaloj, Formula 1 startoj sezonin e 2020-ës me garën e parë që është villua në Austri në pisën e Zveltek por në këtë pistë ishte planifikuar që të zhvillohet të djela e 12 korikut edhe gara e radhës. Ndërsa kalendari para prak është konfirmuar dhe më gjështator, datë këtë të zhvillohet edhe gara e tetë në Monzat Italis, Federata Ndërkomtare e Automobilave duhet të kishte publikuar në Austri edhe kalendarin për pjesën e betur të sezonit. Ka ko që që kullon lajme se do të zhvillohen gara në pisen në Mugello dhe Imura në Itali, Sorqin në Rusi dhe Portimao në Portugali. Me këto pista ende nuk janë konfirmuarë. Duket se shtimi i rasteve me koronavirus në portokali kanë bërë që organizatorët e Formula 1 të mos jenë ende të vendosur nëse do japin një mundësi kësaj piste. Në ditët në vazhdim do të shikohet vazhdimësia e pandemisë në këtë vend për të konfirmuar kalendarin e garave. Ndërsa mundësi për të mirëpritur një garë ka edhe Vietnami, që për dy muaj nuk ka raste të reja me COVID-19. Në Vietnam ishte programuar që gara të zhvillohej më 5 prill, por u detyrua të shtyhej dhe tashmë duket se Formula 1 mund të zhvendoset atje në nëntor së bashku me garat në Abu Dhabi apo Bahrein. Kjo ishte fjala sport për sot në fjala të Për edicionet e tjera sportive në ndishtë nga e hana në të premë të norën 18.00 në Youtube dhe Facebook. Nga unë Katerina Tafa, bashkë miru